Kina ka vendosur dhe po planifikon të dhuroj rreth 10 milion doza të vaksinës anti-Covid për programin organizatës botërore të shëndetësisë COVAX, në të cilin përfshihet edhe Shqipëria dhe pritet që gjatë muajve në vijim të shpërndajnë edhe dozat e parë të vaksinës në këto vende të cilat kanë nevojë. Ky lajm fillimisht ka ardhur nga vit Ministria e Jashtme e Kinës, e cila e prezantoi këtë plan të brendshëm të vendit, në të cilin tregonin që do shpërndahen 10 milion doza të vaksinës anti-Covid për këtë program në mënyrë që të ndihmojnë vendet të cilat tashmë kanë një nevojë emergjente për vaksinat anti-Covid. Lidhur me këtë lajm ka patur dhe një reagim nga shkencëtarja kryesore e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila lidhur me këtë lajm mjaft e rëndësishëm dhe mbështetës që Kina do të dhurojë këto vaksinat, është shprehur se është një lajm shumë i mirë, kanë nevojë për vaksina efektive dhe njëkohësisht është shumë e rëndësishme për të riparë edhe roli këtyre vaksinave Sinopharm dhe Sinovac, të vaksinat kineze, për më vonë në mënyrë që të përdoren dhe për përdorim emergjent. Ajo konkretisht është shprehur se ne kemi nevojë për sa më shumë vaksina të mira, të sigurta dhe efektive. Kina ka disa vaksina të cilat janë në zhvillim. Ne kemi dëgjuar se Sinopharm dhe Sinovac do të ishin të gatshëm që të diskutonin, por njëkohësisht dhe të jepnin rreth 10 milion doza të vaksinës anti-Covid në muajt e ardhshëm në mënyrë që të ndihmonin dhe programin COVAX. Lidhur me këtë lajm, është të thënë që gjatë muajit mars priten gjithashtu edhe të dhënat nga vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë, nëse ajo do të arrijë dhe të miratoj për përdorim emergjent vaksinat kineze Sinopharm dhe Sinovac. Lidhur edhe me marrëveshjen që ka patur me programin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ka patur një marrëveshje fillimisht me Gavin, Aleancën e Vaksinave, dhe më pas zyrtarisht është bashkuar me programin COVAX me datën 8 tetor të 2020-s.